një dita mi temi të YouTube-it. Sot do t'ju prezantoj një palë braleta ose roba banje. Braleta e thënë se vetëm pjesa e sipërme, është pje pambuku me nuanca, edhe e kam të shoqëruar me një marsup që i shkon kësaj ngjyrës, kafe me bezh. Është një marsup po të qepim dhe një zinjë se nuk e kemi qepur akoma. Edhe rypi është të punuar me grep. Erbe të banjës lidhen mbrapa dhe këtu për para. Rypat janë të lirëshën, varet e si mund tjetë trupi i dobo të apo i shëndos. Këto pjesën këtu e kam lidhë këtu për para, vetëm për ta parë, për ta parë rypat. Se dhe këtu i manë kini që është qitë numëri vogën, është masa më, edhe pra ndaj e lidhë si tu për para që të dalohet edhe këto. Ja. Ja dhe pjesa nga mbrapa, ky është rriti marsupit, të anë të ropës e banjës, së i kryzoni dhe i lidhni për para, në qofse do t'i keni rrypat e gjatë, mund t'i kryzoni dhe t'i lidhni për para. Edhe këtu, e kam lidhën që i kryfin këtu, sepse rrypjë është i gjatë, ta manë për t'a dhe në supë. Shikoni sa e bukur ka dalë, marsupi. Është në formën e varkës, ë? Kjo se doni të doni dhe të drejta, kam dhe 4 ore. Kjo ishte dhe video për sot, prezantimi i marsupit me rrobat e banjës. Kush është interesuar se sa kushtojnë, të më shkruaj në kanalin tim të YouTube-it, Luiza Dori. Se si e më bërë rrobat e banjës, se si është bërë ky marsupi, shpjegimin do t'i gjeni gjithmonë në kanalin tim të YouTube-it.